Tjetër komunikim nga kryeministri Jam nervisi, çfarë mund të bënë realisht për Rusin në pikën ku jemi. Ajo çfarë pam dje është një tjetër provë që vërteton se Putini nuk është serioz, ai takon paqes dhe po i tërheq gjërat sfar. Është shumë e rëndësishme për rjedhoj që ne të kemi unitet absolut me aleatat tanë dhe do ta diskutojmë këtë edhe sot për të qenë të qartë që duhet të ketë një pushim për të qenë të qartë, po ashtu që nëse nuk veprojmë së bashku për sanksionet nuk do të ketë pushim, por për mua kjo është e qartë. Me që Putini nuk e do seriozisht paqen, po i tërheq gjërat sfar, ndaj sot është një mundësi e rëndësishme vërtet për punuar me kolegë për të siguruar që të jemi të bashkuar tërësisht. Dhe presidenti Zelenski do të jetë këtu, kështu që do ta diskutojmë me të. Për pjesën e rivendosjes të Brexitit, si po shkojnë bisedimet. Në fakt, keni parë 2 javët e fundit, një marrëveshje tregtare me Indin, pastaj me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është shumë e rëndësishme. Dhe mendoj që do të vazhdojmë, të hënën do të ketë diçka dhe është një moment shumë i rëndësishëm për të përmirësuar jetët e njerëzve që punojnë. Dhe kjo në fakt është shumë pozitive edhe duke pritur summitin e së hënës. Faleminderit shumë. Ishte komunikimi i kryeministrit të Mbretërisë Bashkuar Keir Starmer, i cili ka theksuar që Putin nuk e do seriozisht paqen. Kjo është linja ku ishim Rusi përbashkët i gjitha reagimeve dhe qëndrimeve të